policia shteton. Një presion, kanë qenë 4 të mëngjesit, si kur do kapnin, nuk e di presion. Shumë zhurmë, për asë një gjë. Thjesht presion shteti, nuk e di. Nuk presin në dalë prekuroria, të cilë vendimin letrat kanë ardhur, po vim bëjmë presion. Po, shpje këtë Kliment Valili, familia, po janë policat. Kanë qenë 4 mëngjesit të dalë nga shpje. Se a kemi borsh me gjitha të, letë presin të flasin prekuroria pasaj të vërstu lënda. Se a kemi asin borsh.